Emri juaj po artikulohet shumë te Kosova, kam një kolegun ton nga Kosova, në fakt, është Jona Jeti, do t'ju bëj një pyetje, se duket se tashmë ju duan te kombëtarja e Kosovës. Jon. Po, është vërtet pyetja ime për Mr. Devjazin është kjo, pra. Pak. Duke qënë se Presidenti i Federatës e di numrin tim të telefonit, sepse në të kaluarën kemi kontaktuar shpesh, unë do të isha i nderuar të bëja të njëjtat gjëra që bëra me Shqipërinë. Ajo e Kosovës është një skuadër që ka vlera, ka cilësi, ka shumë lojtarë që luajnë nëpër Evropë dhe besoj se janë kushtet për të punuar mirë. Pastaj gjithçka varet edhe nga fakti që përbërjes së grupit, por duhet punë dhe sidomos punë mbi bindjen dhe ngritjen e një grupi kompakt lojtarësh që mendojnë se arritja e objektiveve në jetë është e mundur. Po, Joni. Po, praktikisht, pyetja ime për Mr. Devjazin është se a është kontaktuar nga drejtuesit e Federatës së Kosovës edhe a është i gatshëm ta bëjë ndoshta edhe një mision me shqiptarët kësaj radhe me kombëtarën e Kosovës? Momentin jo, nuk jam kontaktuar.